Arestohet në aeroportin në Tereza të Rina si 30 vjeçari Gerti Pashja, i akuzuar si organizator në rjetin e rekrutimit të besimtarve musliman në Shqipëri për të luftuar për krah fraksioneve rebele ndaj regjimit Assad në Siri. Pashja kthehej nga Turqia, ndërsa pritet të mbërrinte nga oficerët e policisë gjyqësore të prokurorisë së krimeve të rënda. Pashja ishte ndaluar në Turqi nga policia vendose në bazë të urdhit të arrestit të nxjerr nga krimet e rënda në Shqipëri, për të shmangur procedurat e ekstradimit, për të është marrë vetëm masa e dëbimit në Shqipëri, ku pritet nga oficerët. Ai është arrestuar i 9 i prokurorisë së krimeve të rënda për rrjetin e rekrutimit të xhihadistëve në Shqipëri, ndërsa janë në kërkim dhe 4 të tjerë. Grupi rekrutimeve drejtohej sipas prokurorisë së krimeve të rënda nga imami i xhamisë së Unazës së Re Gensi Balla dhe imami i xhamisë së Mzezit Bujar Hysa, 30 vjeçari nga Peqini, kishte rolin e pritësit në Turqi për muxhahedinët që vinin nga Shqipëria dhe kalimin e tyre në kufirin me Sirin.